Agim Kajmaku i shkrevi bashkisë Sovorës, i cili prej nëntorit të 2019-ës qëndron arati, vion betejën e tij ligjore në distancë me gjykatën e Tiranës. Të hënën, Kajmaku do të kërkojë ndryshim të masës së sigurisë atë të arrestit me burg dhe në mungesë me atë të detyrimit për të paraqitur deri në përfundim të hetimeve. Provat e reja janë administruar nga Prokuroria e Tiranës, të cilat do të bëhen të ditur në gjykatë dhe që kanë të bëjnë me falsifikimin e firmave të punojësve të bashkisë Sovorës. Agim Kajmaku arriti të shpëtonte prangosjes së policisë pasi u informua në kohë se ndaj tij ishte dhënë masa arrestit nga gjykata e Tiranës. Ishkreu i bashkisë Sovorës i ka shpëtuar të paktën 13 operacioneve policore. Madje në disa raste ka nisur edhe verifikimet për dekonspirim të aksioneve nga vet uniformat blu, që dyshohet se kanë njoftuar Kajmakun. Nga hetimet, rezultoi se 48-vjeçari nuk ishte raportuar në formularet e dekriminalizimit se ishte në proces gjyqësor në Greqi. Prokuroria pohoi se Kajmaku është në hetim edhe për ushtrim të funksioneve pas dhënjes fund të detyrës, duke qenë se ka shkarkuar dy nënkryetarët e bashkisë, pikërisht ditën kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ndërpreu mandatin, si dhe ka shpërdoruar detyrën.